Po gradecarët fitojnë me rezultate 1-0 në transfert me Maliqin, fal golit të shënuar në fillimin e pjesës së parë. Me këtë fitore, po gradecarët janë gjitur në kuotën e 7 pikëve me 2 fitore e 1 barazim, duke treguar se është skuadra që kërkon kalimin direkt në kategorinë e parë. Për trajnerin Samuel Nikaj, pjesa e parë ka qenë më e mirë se e dyta, kjo edhe për shkak se në fraksionin e dytë të lojës maliqarët kanë qenë më agresiv. Normalisht ishte ndeshje e mirë nga skuadra jonë. I interpretuar shkëlqyshëm një 45 minutë parë ku patëm raste pa fund. Patëm 2-3 raste që i hupëm, patëm 2-3 gola të anullum që ishin sakt për mendimin tim, ashtu si e pashone, po ata janë vendimet e arbitrit që nuk kena pse diskutojmë. Pjesën e dytë fillimi prapë ke i mirë, kurse nga fundi normalisht pati fort stepet, sepse na çdo ndeshje kena përfitore, prandaj pati fort stepet, po nuk ka se i kriju me raste ekipit Maliqit që me na ndëshku, por nuk e mbyllën ndeshjen me asnjë raportën ton. Presim Delvinën, detyrë shtëpiet që duhet ta mbyllim me sukses me 3 pikësh. Normalisht është skuadra që ka mbledh pik pak, megjithatë na duhet ta vlerësojmë maksimalisht sepse nuk ka kundërshtar dobët. Vetbesimi duhet vinë duke u rritur në ekip, edhe vetë vlerësimi për veten, sepse realisht e kemi ekipin më të mirë të grupit. Në javën e katërt, liçenorët luajnë në fushën e tyre me Delvinën, një ndeshje që edhe për Nikaj duhet fituar.